Padaliut, po, po, normal ai kuptuat atë, po, po, jet po orën sa dytën ta i çështë. Po da tani do na këtë tonë na ne na ne na çështë. Bojm diçka, ho, shu, e, e. Pret bre, po po hajde hajde kuç ku. Pret bre lut në vllove jam se kam më zatë një pitezes veç këtu e taj thirrën. Hajt mos tani dy tani bojn Allah për ata. Un gjon gjep ashtu. Jep ja sinu tonë. Po. Hajde më shpesh s'kam vakt. Çu ski ata lidhësh o blok si vakat. Hajt be lutë shimi njerë shtar shtiri, hajt lovim, hajt. Qa po thumë ty e s'ka ma? Po, ku me shku, rëmë cunë shpjes me blej bukë, valla. Kuj zhët veta fort, ku ki me shku, ti atë kanë qu kosho, këtë te ka qua, qka pojt, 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 qa pojt? A ne në faljë. Qa ashtë, në në gjekri të pusht, hajt qo krit nalt, unë qa pet të pusht? Po, ma qo krit të pusht, në gje nalt, që njerë? Asë më se unë qnalt, po unë gje pusht. Qere një herë. Qa ashtë? A shkon shkoll ti? Po, mërë po. Po, ka këtë shku? Jo që ta shpër bukë vëllaj. Prej me na për bukë vlogve, ma me mërë një kifre ma ljo krem. Po, pasha zotis kam pare, veç ato për bukë mi kanë. Qa s'ki? Pare. Ko e s'ka pare? Po në bre. Pa të veta ki pare, më shku ma pli kifre ma ljo krem, po, dy bukë, pas me bli një bukë e bli, në mërë e vesh, pa i mund një kesh. Që që fulj, që që fulj. Po në mama. Që një, res veç më shku me ma mërë kifre në atje, ki, ki, pelli, nuk kam që më të bo, pelli. Hajde e supi shtujt. Qu më në pështu që pëtë mëjti këtë mëjmë mëni këtë, qu? Qu edhe mësë harra ka të vjë që të me që të cati edhe unë, apet? Valo i kalzoj bobit. Ue që u të në zotë rejë ty edhe bobin për jasë ma që betë. Qërë e një herë. A lutë. Qa bone? Qe pëse me këtë të zokë ishtë të mlipi mja gjitha porë për spota? Për. Për dhe nga mësë të trejna cati edhe me dhe i dojna tolke mërë edhe për dhe pësuzën, për ditë atë dustin. Së pja për me në jamin, për dëst e kipo, së pja për me në jamin, hajt. Hajt, ua zërë këna pur, zërë këse rem tra në ove. Qato, hajt, hajt. E në këqërë unë për më angullë një ju gjbi. Hajt. Hajt, që dhe të i bëllë moti. Minuto, ova. E. Po. O, telo! Po je jaroni jam. Qa bot? A, që është konë qa bune. E një mirë, ku je? Bravo, tele. Thuj të më pojë shqe pëse e tranej shop ljoka. Vesh pak se më më qakarove në si. Thuj, që është je? Teli, që është je? Qësh po je? Mirë, qësh po jem? Qësh po me konë mirë, super jem. Tel, go. Ploni djeshit ka funksionu shumë mirë. Bon ka por ose do të thon strategjia 2028. Tollën tem ku e kam mësh. Tollën që Zorki dajmi paru i jep ja çtu ju. Jep. Po fal shqip ti, po fal shqip çadra që pi fuaj serbesh, po shqip ti vaj mundi. Po ka vetë ato se ton. A vetë ti, a vetë pa ti çtu, fal shqip ti tar herë. Oni fal, fal. Kështu, çore, ploni është ku mirë, i djesh, ta pëdoj. Çashtë po. Nesër kino, domethën bon ka dit. Domethën son të takojmë në ora 10 te unë. Nesër në ora 3 takohëm. Që na vyr atje me pos. Atje me pos, naj farë shopo dip, naj pëndrek, naj sik, naj sakic, naj... Cirkulora me mor me viti. Cirkulora, një me shalic, Zorki, jo kjo s'ko bërë me shalic. Një me shalic. A ki me orë dhe ti? Jeste. Jeste. U, ti thejë va brit. Pua thuj. Po. Pua. Pa. Qa është, pa, po, po, po. Tel, ka pi shliv sot, raki, ka shu, veç po kjo është po. O jo. Kish me pish liv. Po, o raki, raki. S'ma vet, s'ma vet se trajnoj shoqë. Vesh po kish, apo s'e bodolla po. E ku ku. Ej, tet, gonium se u boter, shkoti çoj po rat ato çaj kipa. Hajde, hajde. Sa rani mos mos kam problem unë më vënë atë. Se më mazi ja bëj. Çat kish, ndaj me shalic, jo me shalic as po vika, s'kena me mallte sot. Ndaj far sa kish. Cirkullori nuk dvi ti. A cirkullori ti. Çka më morte tërsen, hajde. Hajde, nima to. Hajde shiu. Ej. Çka ke? Hajde, do vigjenia. Po the, po the. Po të mi se të trajnoj, që ashtë? Vesh po kishu, po vëtë o lejnë. Hajde, cu, po pisë të mashbet, në të mashbet, më të shenë e këtë. Hajde, hajde, hajde.
Shime! Hajde, zëta një vajerën, hajde salën! Pop, që të orën? Që vëti i gështu? A, salën shpejt! Alo, dhe vesh, jo, kështë i klasa. Njëve, mua me pytë, sa vili. Ah, kush po të veti? Jo bre, kërkur se të me kalohin. Po kesh ka lecë. A ljo dhe qa bona që qa vyta? Ish me valoj t'jo ljem që në ratë të ndite një fare unë me upshtjela me që qime. E, a ke kosha. Jo bre, ka keti a qa bona, ka dulja. Oj be bob, që e qështë të ku e ki guni në bob? Kua? Oj qëky. Si që shkuva dhe që atje më dike njëjt krejt për që ta. Sa shpësum ka upse, unë bob. Ka je, a ka dulja me. Ullohu në bob që tu pedot në për shejhe në për që. Se jo që kishtë ta lepra, bo? Cere mu ish, bo, strive, caj ku morë, bo. Bo, halal, kjo. Ka zëm ti mu... A u pe me konë, sa da dole me konë, o të kuve me konë. Me kërkët ti be që... Pa, pa që atër përveç pa? Ha, që? U e drejsh që të nukës. Me kërkët ti be që pa veshe, bo. Pa, hej. A kështu i pash, atë do njërë, sa mu kështu me njërë, nëjka njërë. Qa mërë një farlofi mu, sa... Ku më t'ka orë, për telefonin në ule paske? Jo, për shumë jekon, po. Jo, më thamë bre, kitë shlungën e kështë në guz pak. Që me shlungë? Kitë plukëshë me kitë gjonë në fatinë. Jo, më kërë rajet, po qëfarë. Valo, që. Që ngu gjonë e kërkën, në mi rej të mi bollëm. Po me rej, ha, që me rej, më kanë zonë që i kështë rej. A bo, më ja lëpësha të porës mi jepke. Po qyrë, bre bollë, po qyrë, na bre i ri është, ha? Po, i ri me dhe. E ke po ti... Pe ti porë nuk është i ri. E ke po po e bërë si bura vishet. Të lëk të gota Hej, jëm milë nuk pak në ty, sëtë. Vesh paka? Ja, shumë. Dhe që e ke rejdion në fadilit, po mu më thanë që i përshësnurët me këta haromat, kitë. Rënë këftë! Ljutë grejtë. Rënë këftë se hjetë, ju rënë këftë. Mërë unë e këmë fokëtë. Ju me dikur për një notë të në të dorë vetë me në aprish mu e ty. Po mirë po, një qonë që e dhe që të përmas? Po më thanë që ti me lutë grepin, porin në me qatë zurë, kina është e vërtit? Jo, më që porë, më që kushen ata? Hitës është, a? Jo, më që porë. Me hata haroma që jetë. Jo, hitë. As ti haram si busit, a? Po për një pika djollit. Pika djollit, a? A ma qatë gjështë? Një, vesh pa. Qëllë pëtë? Jo, mira. A që ti një tutë? Të unë i kam nashtë të dëbëgës. Qërë? A, Bob, litëve qeremitë të bab? Po, atë kujtuhet kur i masë shumë qështu ceremidet. Po. E sot ku fkismet... Më të pak më të mahu, e më kom po. E, po që kje është kurtu më është, apëshe. E ku fkismet sot, do me të mot ty që parri me qatë aromën. Ha? Qa me mbo? Me të mot. Bre qem, bre dri. Këshyre, që minë mosën. Këshyre se ti pësë për qëta je. Se tu më stilon qëta me t'i kryrë, t'u kshyrë firma me gjikëqena, ti e dorë kërë rejë njerës. Ani, pe kopane, ani, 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 pasim, no, s'pa fojle i heq. Mirë t'a kumbu, qështu dhët me të rejë, ti me mlelë men. Kësh. Ti është ku e kërë rejë t'jonë në fadilit, bubresin a i se shkinë, bre, bubresin sa të rojë që është a i se shkinë. Ta e shku me këta aromba, ta është një është më me këta aromba, da? O, besë, pa te epi që korë njët më heq. Ne, ti veç që rejëm i lutë grepi, e me posë zemë një, me posë me në kry, se kësh posë i varejëm një palidhe. Ta e atë qëtë nikon, me me atë shka vejle, puj me dhe tuj zutë në rrujt. Që kom rejtë ato, e kom zutë ato. Uaj, uaj, mas mirë me të pas mirë ty. Qërë të ume, qërë mas kënë, ne se këtë gjeri këka, që dhe janë, kur të dimi dalu se ta dhe. Këra mas, e ka pagat mas ku, bo, si kërë mu që në kërë. Që, jam shrej që keq një që une. Hej,
Tu që e të mjeku, se si i mirë ti? E, Allah, i lërgje mjeku që të sënë sënë qëllë në mu. E, pas në rej mirë dhe me thonë. Uha. Që i to të lo se kjo më vinë edhe tjetër erë. Po flej une, rej këshyre të mizirën ti. A, natën e mire bashkë. A? Gjëllat, gjëllat, që me botar? Që që me bo? Më gjithi ke për të kërë fëtërë. Ma hu për krej. Për të në që të shkëm e spifullin? Më e të kena bo. Jëmë zati, a ma ishë pak një gjeshtë dhe bërë. Hajtë. Me sa njëri një mëzati e të jëmë po e më njësë me të kalëzu. Më s'kerë, më s'kerë. Më s'kerë. 3, 2, 1, 2, 1, 2, Po s'kine vojnë me qenë një bashkë një të në fosë, si ti tekstin e dënë. A, nani, po, okej. Okay. Po, qa u merë, po mos kërë, o jetë mirë, o jetë mirë, o jetë mirë, dre që tomë. Bre qëmë, bre dre. Mujtë me a hi. A, gjallë. Qa zë një gjithë. A i budollë ti. Më mi të aktuar. Janë shumë pak, vetëm janë shumë. Po, janë shumë pak. Po, hajde, ka ta çojë pak ti, na le ta. Po, mos e ta çojë pak. Kë të ndjeni më shumë pak. Paru, jep ja. Folish çep, folish çep ti për majmuni, folish mos. Pesh pak se ju ke. Po, bravo. Mos ke rve. Ti u shlibë me bish libre. Po di çfarë është ata? Ma shumë mjetë si, po më mkeshet se. Ha, kështë është? Këshërë, mosën e lëminin. A, ne, pa, pa, një, anë. Këshërë. Ishtë pak e lejerë, se në ndryshua zotë, dula pej shraipin në rejzën, krejt, zotë tjetër. Bravo, që pja, lo, që ku i mam, pëtë ati shpirtin, ma kja unë, shpirtin, ma kja unë.